Flokërta dhe tre arinjtë. Na ishte një herë një vajzë që kishte një emër të bukur, Flokërta. Një ditë, megjithëse nëna ja kishte ndaluar, Flokërta u largua nga shtëpia dhe shkoi në pyll për të mbledhur lule të egra. Ajo nuk e vuri re diskun e kuq të diellit që përfundosej pak dhe nga pak përtej maleve. Shpejt ranata dhe e errësoi pyllin. Për një kohë të gjatë Flokërta u en në pyll, duke qarë me dënes, sepse nuk po gjente rrugën për në shtëpi. Me që u lodh, ajo u ullë rëz një lisje, po në atë kohë, u duk se largu një dritë që shkëlqente. Atëherë Flokërta mori guximin dhe ecë drejt kësaj drite. Më në fund, përriti përpara një shtëpie të vogël, të cilën se kishte parë kurrë ndonjëherë, dhe mua dy mendoi të kërkonte strehim. Por Flokërta nuk e dinte që shtëpia që banohej nga një familje prej tre arinjsh, baba Ariu, nëna Arusha dhe Arushi i vogël Bebe. Në kuzhinë ndodhej një tryezë, pranë saj ishin tre karrige. E para ishte e madhe, e dyta mesatare dhe e treta më e vogël. Të tre arinj kishin shkuar për të bredhur, dhe para se të iknin, nëna Arusha kishte bërë gati supën dhe kishte hedhur në tre çanake. Dasi i parë ishte i madh, i dyti me madhësi mesatare, i treti fare i vogël dhe i bukur. Flokërta vështroi nga dritari, edhe meqë kishte shumë uri, ushqimi që ishte hedhur nëpër tasa u duk joshës. Ajo shtyu derën dhe hyri brenda. "Sa mirë që ka!" tha ajo, dhe ul në karrigen e madhe. Por kjo ishte tepër e madhe për të. Provoi karrigen mesatare, po ajo nuk arriti gjë në tryezë. Atëherë Flokërta ul në karrigen e vogël, që i rrinte për bukuri. Mori tasin dhe e përlau shpejt e shpejt supën në Arushit të vogël. Kur e mbaroi, e ndjeu vetën të lodhur dhe mendoi se do të ishte mirë të shtrihej. Hipi pranë në shkallë dhe u fut në dhomën që ishin tre shtretër. I pari ishte i madh, i dyti mesatar dhe i treti ishte shtrat i bukur dhe fare i vogël. Ajo provoi në fillim të madhin, por ishte tepër i madh. U ngrit dhe provoi të dytin, por edhe ai gjithashtu ishte tepër i madh. Atëherë u shtri në shtretin e vogël dhe fjeti me grushtet shtrënguar pranë fytyrës. Arinjtë u kthyen shpejt. Meqë të bredhurit u a kishte shtuar oreksin, ata shkuan më njëherë për të ngrënë tryezë. "Dikush është ulur në karriken time," bërtiti babari ju me zërin e vet kumbuese të trash. "Dikush është ulur në karriken time," bërtiti nëna Arusha me trupin mesatar dhe me zërin jo të fortë. "Dikush është ulur në karriken time," bërtiti Arushi i vogël me zë të hollë. Pastaj ato hodhën syt në tasa. "Dikush e ka provuar supën time," bërtiti baba Arushi. "Dikush e ka provuar supën time," bërtiti nëna Arusha. "Dikush e ka provuar supën time dhe e ka ngrënë atë," bërtiti më të madhe Arushi i vogël me zë të hollë. "Cili mund të këtë qënë valë?" bërtitën tre arinjë së bashku. Babar ju vrapoj për të shtrati vetë. "Dikush është trirë në shtratin tim të fortë," nëna Arusha vrapoj të shtrati mesatar. "Dikush është trirë në shtratin tim," u dëgjua zëri sa i fortë, por jo i trash. Ndërkohë dhe Arushi vogël bërtitën me sa fuqi kishte. "Dikush është trirë në shtratin tim dhe ja tek është ende." Por në atë kohë, Flokërta u zgjua dhe i pa të tre arinjë që po e vështronin me inat. Ajo trëm shumë, u ndje e kërcënuar dhe kështu kërceu nga shtrati, zbriti me nxitim shkallët me sa shpejtësi që kishte, me sa ja mori mendja dhe kështu u fut me vrap drejt pyllit. Të nesërmen, Flokërta u takua me një druvar i cili me sapatën në krah shkonte për të bërë dru dhe i tregoi atë që i kishte ndodhur. Me që aje njithë e pyllin pëllëm për pëllëm si në pëllëm të dorës, e përcoli vajzën deri të fshati i saj. Prindit e pritën Flokërtën me lotë gëzimi. Pas kësaj,
Vajza me flokë të arta u bë fëmijë bindur dhe nuk u largua më kurrë vetëm nga shtëpia.